fi që mund të them nuk e bëj këtë. Mish të dashur të TV Dukagjini dhe të pakva thë natën e mirë, jemi këtu me dy protagonistët kryesor të filmit Borën dhe Donaldit. Atëherë po ju pyes direkt se çka kam i prit fansat e juaj kë film. Çka do të presim për këtë film? Do presi një histori shumë të bukur dashurie, pa tjetër që është komedi romantike, po kam përshtypjen kur aktor kryesor jemi dhe unë edhe Donaldi anon më shumë nga romanca, se sa vetëm komedia, po pa tjetër presin një film që në fund fare do dali nga kinemaja me një gjendje shumë pozitive, ku edhe kanë qeshur dhe kanë përjetuar shumë emocione. Okay, atëherë përshtypjet e gjitha atyre që kanë parë sekuenca nga filmi, thanë që Bora është aktore shumë e mirë. E vlerëson vetën si aktore shumë të mirë, që qa mund të thuash për këtë pjesë, se dëgjova që e ke qarë, motra. Nuk di çfarë të them unë për veten, unë jam mësuar që në çdo gjë që marr përsipër të fokusohem shumë, të jap maksimumin, punoj fort, pastaj le të tjerë ta vlerësojnë se si dukem. Donat, interesimi për filmin ka qenë shumë i madh qysh prej publikimit të trajlerit. A mund të na thuash se ku do të ketë premiera? Ku do të jetë? Patjetër do jetë premiera, do jetë në Kosovë. Do kemi data që të cilat ne do t'i lançojmë në ditët në vijim dhe patjetër do jemi në disa qytete Kosovës, Prishtinë, Gjakovë, do jemi në disa qytete patjetër. Mund të na zbulosh diçka nga filmi për fansat që ndoshta nuk do ta kenë mundësinë ta shohin më njëherë filmin? Okej, në film ka shumë romancë. Ka shumë romancë edhe ju ftoj gjithë që ta shihni sepse është një film i për më shumë dashurin. Okej. Kam edhe një pyetje për Borën. Arjan Konomi, një mik i joti shumë i mirë, tha se Bora do ishte shumë i mirë në Big Brother. Do e provoje si sfidë Big Brotherin si prezantuese? Si prezantuese nuk kam ndonjë sfidë që mund të them nuk e bëj këtë, po se më ngrive gjakun, thash që ne unë banore. Do ishte shumë mirë Bora për Big Brother, jo, kur. Si do ishte Bora si banore në Big? Shumë e mirë. Ajo shumë e mirë. Oke, falënderit shumë. Falënderit shumë. Jëmë këtu me Romeon. Romeo, po besoj që ndoshta ke pas ko pak me pa filmin. Kam pas shumë fragmente të shkurtra, nuk kam dashur ta prisa të emocionin për ta parë tani në kinema. Mezi pres ta shoh si gjithë njerëzit që kanë ardhur këtu për të parë premierën, që të shoh filmin e montuar dhe ta shoh çfarë kanë bërë. Me aq sa kam pas, shumë pak sa kam parë, është një super film, është një super komedi. E bërë me shumë dashuri. Po pse nuk ishe pjesë e filmit, si mundi moti? Po, okej, do them shumë pak për të, sepse këtu jemi vetëm për filmin e Donaldit dhe të Borës, jo çfarë po bëj unë. Isha i angazhuar në një tjetër projekt, i cili do dalë pas pak kohësh, dhe projekti tjetër pa tjetër pse jo ta bëj me Borën dhe Donaldin. Këtë herë nëse unë i pranoj ata. Sa e krenuar me punën që kanë arrit me përmes këti filmi që e kanë sjellë? Nuk mund të them vetëm krenar, jam shumë emocionuar. Fillimisht emocionet nuk më lënë që të jap një mendim të sakt. Donaldi me Borën kanë vite që njifem bashkë, dhe kur i shikoj sot të dy bashkë që po bëjnë një gjë kaq të bukur, nuk është thjesht emocion, është një... Okej, ëndra të bëhen realitet, them ndonjëherë. Aktor më i mirë, Bora apo Donaldi? Nuk i ndaj dot. Do të them Bora sepse Donaldin kam vlla.